Vazhdimi i pushimit dimror për nxënësit deri më 23 janar, dezinfektimi përditshëm i autobusave në transportin urban publik, si dhe dezinfektim rrëngësor i shkollave para fillimit të semestrit të dytë shkollor, janë masat e reja të cilat kanë për qëllim ta zvoglojnë përhapjen e gripit në vend. Se donese predlog ai sot ai od moja strana e prefeta na Amerika da se prodolji zimski transport. Kemi pranuar masje të vazhdohet pushimi dimëror deri më 23 janar, respektivisht semestri 2 në vend që më 18 janar, si që ishte parashikuar, të filloj më 23 janar. Kjo mas është më shumë se e nevojshme duke pasur parasysh tendencën e zvoglimit të numrit të të sëmurëve nga gripi nga 0 deri në 14 vjeç gjatë pushimit. Gjithashtu shtoja i është marë mas edhe për dezinfektim rënjësor të përditshëm të autobusave në qarkullimin urban në Shkup, por edhe në qytetet e tjera ku ka qarkullim të organizuar urban.